Në këtë tutorial ne do të shohim se si mund të punojmë me disa dokumente. Okej, për këtë ne duhet 3 foto, do të përdorim 3 foto. Shkojmë tek file, open, i marrim të 3 fotot. Një nga qendra e Tiranës, një foto ime ku kam qenë i vogël. Së përgjej tjetërën dhe tjetër është beautiful cat. Dhe 3 macja. Ok, atëherë default në Photoshop është kjo. Shumë në paraqiten kur punojmë në disa dokumenta në Photoshop. Dhe për të ndryshuar këtë ne do të shkojmë tek window, arrange. Do të zgjidhim një për ty. Aktualisht është kjo consolidate auto tabs. Të selektojmë një tile, selektojmë tile all vertically. Në shfaqet në këtë menu. Shkojmë tek tjetra, arrange tile all horizontally. Kemë në shfaqet kështu. Tek window. Këtu do në shfaqet 2 foto. Të foto tjetër. Këtu në shfaqen 3 foto. Shikojmë nga qendra e Tiranës, unë ku kam qenë i vogël dhe një foto një maca. Atëherë provojmë të tjetra. Kalojmë tek 3 up horizontal. Në shfaqen 3 horizontalisht. Në kohë që default në Photoshop për shfaqjen e fotove është consolidate all two tabs. Kam këtë dhe shikojmë që në shfaqen. Qofse ne duhet të shfaqem, duam të shfaqem fotot jo në këtë menu në një formë tjetër, në një rrjetë tjetër, atëherë thjesht klikojmë për shembull në 10 JPG dhe e tërheqim majtas ose djathtas. Kërkojmë që është ndryshuar vendi. Por kështu mund të tërheqim dhe këtu. Dhe këtu. Okej. Atëherë përveç këtyre mënyrave të shfaqjes, ne mund të bëjmë edhe këtë. Për shembull nga qendra e Tiranës, foto nga qendra e Tiranës mund të tërheqim këtu dhe mund ta lejmë kështu. Edhe këtë beautiful cat mund ta lejmë këtu. Dhe foton tjetër mund ta lejmë këtu. Shikojmë që kemi 3 dokumente njëkohësisht të hapura. Dhe për të rikthyer të një ashtu siç ishin, shkojmë tek window, arrange, consolidate all two tabs. Shkojmë që u kthyen siç ishin. Në një mënyrë tjetër, në fundit, mund të bëjmë dhe këtë, për shembull këtë macën mund ta shfaqim këtu. Thjesht do të bëjmë selektimin e fotos gjithë. CTRL-C për kopjimin e fotos dhe klikojmë CTRL-V për të dhënë 5 fotos. Shikojmë që na është shtyr një layer i tjetër. Stoklojmë pak foton. Dhe shikojmë që kemi 2 dokumenta të hapur njëkohësisht. Mund të modifikojmë edhe këta, ose klikojmë këtu mund të modifikojmë këtë pjesë tjetër. Shikojmë për të japë një kolor automatik. Okej, shikojmë tani i japim macës një kolor automatik. Këto janë foto të pastra dhe nuk është se do të duket shumë.